Frika vazhdon edhe në Kosovë, gjatë ditës sot me ka pasur momente paniku për shkak se një shtetas që ka hyrë nga Shqipëria është në proces verifikimi nëse ka koronavirus apo jo. Fatlum Jashari, mirëmbrëma, si është situata, si është gjendja në Kosovë? Aktualisht, Ilva, jemi duke pritur rezultatin për tre të dyshuar për koronavirus. Janë të tre njerëz që lidhen me Italinë, që së fundmi kanë qëndruar në Itali. Është një shtetas i huaj 69 vjeçari, cili ka qëndruar ditëve të fundit në Itali. Janë edhe dy shtetas kosovar, të cilet kanë ardhur nga Italia përmes Shqipërisë, pra nga Italia në Shqipëri dhe përmes Shqipërisë kanë ardhur në Kosovë, janë ndaluar në pikën kufitare në Vërmicë dhe nga aty, pasi kanë shfaqur simptoma të ngjashme me ato të koronavirusit, janë dërguar për testim në Qendrën Klinike Universitare të Kosovës dhe deri në momentin kur po flasim, ende nuk janë rezultatet, por në një njoftim që ka dhënë Instituti, në fakt, Qendra Klinike Universitare e Kosovës, ka bërë thirrje që të mos përhapet panik dhe nuk ka vend për shqetësim, si pas tyre, pasi bëhet fjalë për rastet të dyshuara dhe ende nuk kemi asnjë rast të konfirmuar, ndërkohë që po presim rezultatin për këto tri raste. Fatlum, sa zgjatë nga momenti që kryhet analiza, testi nëse është koronavirus dhe derisa del rezultati në Kosovë? Nuk mund të theme saktësi, është disa orë, varësisht ndoshta edhe prej numrit të rasteve, mbrëm kanë qenë ndoshta pak më shpejt, gjatë ditëve të kaluara, në fakt kanë qenë pak më shpejt ndoshta rastet e dyshuara, për shkak se kanë qenë ndoshta edhe numër më i vogël. Në momentin kur po flasim për tri raste, ndoshta mund të marrë kohë pak më gjatë, nuk kanë dhënë një kohë të caktuar në qoftë në Qendrën Klinike Universitare të Kosovës, qoftë në Institutin e Shëndetit Publik. Lidhur me kohën se sa mund të marë trajtimi ose rezultati, analizat e rezultat. Po, qëfar mesajës po shpërndajnë autoritetet për publikun? Qëfar thirje është po kryen? Thirjet e autoritetet e qoftë të Institutit Kombëtar për Shëndet Publik, qoftë të Ministrisë së Shëndetësisë, janë për kujdes, por jo për panik. Ministria e Arsimit, së bashku me Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik dhe Ministrinë e Shëndetësisë, sot në orët e pasdites kanë organizuar nga një orë të mësimit vetëdijësuese, informuese për nxënësit lidhur me masat që duhet të mirën për të mbrojtur nga koronavirusi. Edhe nesër në mëngjes orët e para në gjitha shkollat në Republikën e Kosovës do të jenë informuese lidhur me çështjen e koronavirusit, se si duhet të mbrohemi nga ky virus. Ndërkohë, lidhur me masat që janë marrë në gjithë Republikën e Kosovës, qoftë në kufi, qoftë në Qendrën Klinike Universitare të Kosovës, kemi realizuar një intervistë me drejtorin e Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik, Nasir Ramadani, cilin juftoj ta ndiqni. Trajtimi së mundjes është simptomatik, ju e dini krejtë se nuk ka barën adekuate për koronavirus në asnjë shtetë të botës. Dhe karantina është një definicion shumë i çuditshëm dhe i pasqaruar dhe i padefinuar mirë për shumicën, të cilën në shumicën e rasteve kushtet karantinoze mund të vështërsojnë edhe më tepër dhe përfaqësojnë gjendjen klinike të pacientit. Karantina e cila është më e mira dhe më e përshtatshme është karantina personale, gjithsesi në shtëpinë ku personi banon, që të mos përzihet me persona të tjerë dhe të pres periudhën e inkubacionit që të mos ketë efekte anësore të dikush të afër ose të personat e kontaktit. Masat kryesore janë larja e durve. Maskat mund të rekomandohen të personat e vjetër dhe personat me sëmundje kronike të cilët shfrytëzojnë transportin publik në mënyrë që në një numër të dendur të popullatës në transportin publik të mos vinë në kontakt të afërt me personat e dyshimt ose ata që bartin virusin.